Nga zgjedhë shtetet të botës, sot piktori një orë shqiptar gjithë shkolla ka hapur ekspozitën në kryeqytetin shqiptar në Prizrenin e Kosovës me moton 3 legendat shqiptare. Kjo ekspozitë është hapur në bashkëpunim me shoqatën kulturore Fidani. Lidhur me këtë sot Berat Batiu ka se ndjehemi krenar që sot kemi këtë ekspozitë këtu, sepse kjo tregon se njeriu i madh është aty edhe ku duhet dhe në vendin e duhur. Si përmes artit të ti kanë rritur zërin anë e mbanë botës, duke i prezentuar përmes pikturës folklorin tonë popullor dhe ka arritur të botoj një libër tre legendat më të bukura shqiptare dhe këtë libër e ka botuar në disa gjuhë. Kuptohet në rënd të parë janë pikturat e tij që e bëjnë këtë libër në një rëndësi të veçantë dhe pastaj gjithsesi teksti i tre legendave, legendës së Rosapës, Konstantinit dhe Gjergjelis Alisit. Kjo ekspozit është hapur në shumë bende dhe metropole të botës, si Gjermani, Itali, Greci, Amerikë. Djeri ishte hapur në Tiran dhe qëndron të jetë hapur në Tiran, dhe sot ertë në kryqytetin shpirtruar të shqiptarve të bëjë prezentimin e këtyre legendave. Lidhur me këtë ekspozit, profesoresha nga Shqipëria, Gjere Lulli, ta se piktori Kola ka bërë një angazhëm të fuqishëm që një hejt ka sjellë paranesh fuqishmërinë e legendave shqiptare. Është vërtet e bukur dhe sa po hap librin dhe shpreton, shef ngjyrat e larmishme të fantazisë së Gjergjit, njëkohësisht edhe përkthimin e tij në disa gjuhë. Një përshtatje jashtëzakonisht e bukur, një harmonizim i vargjeve të legendave me ngjyrat dhe pikturat e Gjergjit. Gjergji e ka përkthyer këtë, është përkthyer në katër gjuhë, por Gjergji ka nërmend që ta vazhdoj punën e tij. Me gjithë vështirësi që do t'i dalin për para, vështirësi ekonomike, kuptohet rrath parë, dhe pasaj edhe puna ati e palodhën, se kras pikturave që i duhet ati të bëjë dhe piktura tjera të mdhaja, do t'i duhet të punoj dhe në pikturat e vogla në miniaturë. Por Gjergji ka nërmend që ta vazhdoj punën e vetë duke e përkthyer frëngjisht, spanjisht, edhe në gjuhët e tjera të vendeve nordike. Njëkohësisht do ta pasuroj me një CD brenda ku një zë i bukur shqiptar do të rrëfejë legjendat tona, fëmijëve tan, jo vetëm këtu në vendet tona, por edhe jashtë vendit. Vet piktori Gjergj Kola tha se kjo ekspozitë për mua ka rëndësi e madhe. Dua të them se tashmë një çështje është çështja e kufive dhe mund të them se kjo ishte edhe pjesë e legjendave të dikurshme, kurse mitologjia e legjendave për shqiptarët ka shumë domethënie. E Prizreni, më mërmenje se çdo shqiptar, Shqipnie, Kosovë, Macedonia, Amerike, kudo që tjenë shqiptar, i vjen direkt në men, ka nga zamok i Prizreni në Armenia, që që e imaginojmë fantastik, ashtu si kur se dhe qenë ka fantastik, ashtë në rraset e rralle që me dërtet janë prit me zorata, nuk di ka shkoj e pojetje që bani zorat një liber, në Masanej karikaturist, artisti tjetër, bani tre libra, dhe me thanë më vunën para përgjësie, si thush. Edhe i falenderoj shumë. Falenderoj shumë gjithë ju që keni rezervu kohën për më arë këtu. Më lejoni akoma pak ma shumë ato që kanë arë nga largë. Mikun tem shkrimtarin Frok Kristo, i cili e ka super vlerësu punën teme, me që ka nërë nga Shqipëria, legendat vetë, fjala tinglon, legendat, është një temë që mund ka nga smu vërtimisht. Kjo ekspozit pritet të zonë këshrin e shumë artëdashtëve në qytetin e Prizrenit dhe Rrëthinës.